Përshëndetje të gjithë ju miqë të faqes tonë. Unë Lertila dhe gjithë stafi Artigatimit ju uron gëzuar për shumë vjet festat, gëzuar krishtlindjet, gëzuar vitin e ri, le të jetë një vit i mbar për të gjithë ne. Për të gjitha recetat, vizitoni artigatimit.com, si dhe abononi në kanalin tonë YouTube. Gëzuar nga motë!